me na vizitu dhe na ka sjellë një donacion shumë të madh dhe të mirë, zonja Doruntina Shala, na falenderojmë shumë nga zemra. Unë e përgëzoj shumë, falenderoj shumë nga zemra, edhe të uroj shumë sukses e shëndet të gjitha të mira. Faleminderit shumë, faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë që jeni mbledhë, më keni prit. Ju e meritoni se i keni ndërtu, keni sakrifiku. Inshallah, sa do pak jo kom drejt disponimin. Qysh po kaloni këto atë qysh? Mirë. Keni shoqni? Këtë pas qirë mirë. Shumë mirë, shyqyr. Në 75. 75, 75 vjet, e fort, mashallah. Edhe se në të për shumë. Ja, e fort je. Më vjen mirë se na keni ardhur në vizitu, ju faleminderit shumë. Faleminderit që ke marrë këtë iniciativë. Edhe të falenderoj shumë Doruntina, se prej kombëtarëve je e vetmja dhe e para që ke ardhur në këtë formë dhe të sjellë këtë donacion. Më Fali, se emocionova. Mirë, po kalojnë në zërë, po zëpëtër, po qeshja, po gjumë s'ka pas, me hona s'me pi, që ajo më të. Hajde të përqafi. Faleminderit shumë. Ti për mirë, po kënaqe. Te kallçe te ku duke mos jemi na i dorë. Edhe një rand ja japim. Hajde. Faleminderit shumë, shumë jam kënaqur me juve, tepër. Na po kënaqem kështu, po duke marrë ma shpesh. Je bashkë që je Valla, Urime festat e fund vitit. Faleminderit shumë. Unë e kam ardha pet, ndoshta nuk ju pengoj.